Përshëndetje, po ndiqni edicionin e mesditës, unë jam Jeta Kasemi. Profile false në rrjetet sociale po krye një sulm të organizuar kundër turizmit në vend. Në takimin me kryetarët e bashkive, kryeministri Edi Rama denoncoi se qarkullojnë shumë video, lajme dhe komente të rreme të manipuluara me plazhet bosh të bëra me qëllim për të dëmtuar turizmin. Ndërsa theksoi se faktet në plazhet e vendit tregojnë të kundërtën, kreu i qeverisë tha se janë vënë alarm sistemet e sigurisë kombëtare, të cilat kanë identifikuar këto profile. Kryeministri u bëri thirrje subjekteve në Bregdetin e Jugut të kenë kujdes me çmimin. Për sa i përket turizmit vjes bregdetare, por edhe të tjerët ku si shtregon harta e si vjetme e turizmit tendenca e flukseve turistike për të shkuar për tej detit edhe për të eksploruar deri dhe zona dhe pika që deri dia s'u mund të imagjinoheshin që kishin turist, është shumë e rëndësishme që sot të jeni të gjithë vetëdijshëm që ka një sulm të organizuar për të dëmtuar turizmin shqiptar. Kam folur me kryetarët e bashkive bregdetare, të gjithë janë të habitur edhe të skandalizuar nga shumë video, lajme, komente të rreme, të manipuluara, të bëra me qëllim, që duan thonë që këtu s'ka ardhur njëri. Natyrisht që faktët janë në teren dhe nuk është ky preokupimi kryesor që të merim me ata që janë pjesë këti sulmit organizuar që vjen nga disa anë. Fakti është që sistemet tona të sigurisë kanë ndezur dritën e kuqe për këtë, të sigurisë kibernetike, shumë profile falso që përdoren për këtë sulm. Po kjo është njëra anë e medaljes që vlen për diçka tjetër. Vlen për të në ratë parë kuptuar që ajo që vjet ishte një çelje e lules turizmit shqiptar në sytë e botës, erdhi dhe me sfida të reja. Por për të gjitha deklaratat, denoncimet dhe kritikat e bëra nga kryeministri Edi Rama në takimin në mbledhjen me kryetarët e bashkive, ne do të lidhemi me kolegen Fiona Xhafaj. Fiona, të përshëndes. Në këtë takim, ku u mblodhën kryetarët e bashkive të vendit nga kryeministri Edi Rama, u fol pikërisht mbi këtë situatë të sulmeve kundrejt edhe turizmit në vend, ku faktet tregojnë të kundërtën, që tregon në fakt edhe ky sulm nëpërmjet videove, lajmeve të rreme dhe komenteve të rreme, por gjithashtu u bën edhe disa kritika apo jo, për sa i përket edhe mënyrës se si është vepruar apo operuar në këtë sezon turistik nga kryeministri Edi Rama. Po, të përshëndes, Jeta, në fakt në këtë mbledhje të ditës së sotme të kryeministrit Rama me kryetarët e bashkive kanë qenë dy çështje diskutimi në fokus. E para ka qenë ajo e sezonit turistik, duke qenë se tani më Shqipëria është kthyer në një nga destinacionet më të preferuara për turistët europian, por edhe më gjerë, ku sigurisht nuk kanë munguar as kritikat në pikat ku ka qenë nevojshme për kryetarët e bashkive. Veçojmë këtu nga fjala e kryeministrit Rama, një vërejtje sa i përket dy kryetarët të bashkive, kryetarit të bashkisë së Vlorës dhe kryetarit të bashkisë së Sarandës, pasi këto dy pika janë edhe dy pikat më atraktive për jo vetëm turistët e huaj, por edhe për pushuesit shqiptar të cilët zgjedhin kryesisht jugun e vendit për të kaluar ditët e tyre të pushimit. Në fakt, ka pasur një pikë vërejtje jo vetëm për sa i përket pastërtisë, plazheve publike, por edhe për sa i përket çmimeve, ku një
një vëmendje e veçantë, i është tërhequr edhe bashkisë Vlorës, e cila sipas zotit kryeministrit Rama në këtë sezon nuk ka qenë korrekte me çmimet dhe ka pasur nivel të abuzimit nga operatorët turistik, por edhe nga strukturat akomoduese. Prandaj është kërkuar në veçanti kësaj bashkie, por edhe bashkisë së Sarandës, që të ketë komunikime me tur operatorët për sa i përket edhe rregullimit të çmimeve në mënyrë që Shqipëria pra të vijojë të ofrojë ashtu si vitin e kaluar oferta dhe paketa turistike me çmime të arsyeshme, sikurse ne kemi patur mundësi të lexojmë në fakt jo vetëm përgjatë këtij viti nga mediat e huaja prestigjioze artikuj lidhur me Shqipërinë, por edhe në këtë vit. Sa i përket edhe sulmit të cilët ju patët mundësi ta ndiqni live, por edhe ta dëgjoni në materialin e përgatitur, Shqipëria është mobilizuar edhe po punon lidhur me lajmet e reme dhe me profilet false të cilat janë hapur për të dëmtuar imazhin e Shqipërisë. Por një tjetër pikë e rëndësishme jeta, sikurse e theksova që në fillim, është edhe ajo e legalizimeve. Pra thirrje kryebashkiakëve i është bërë për të përshpejtuar proceset dhe për t'i kushtuar një rëndësi të veçantë procesit të legalizimeve, por edhe të rivlerësimit të pronave. Pra kanë qenë dy procese më herët ku pronat janë rivlerësuar përkatësisht me 1 dhe 3%, dhe tani më kryeministri Rama njoftoi që do të ketë një raund të tretë dhe ky do të jetë një raund i fundit, prandaj ka bërë thirrje publike jo vetëm për kryetarët e bashkive, por edhe për qytetarët me këtë rast në mënyrë që të ndërgjegjësohen dhe të rivlerësojnë pronat e tyre për këtë stat të fundit, pra për këtë fazë të fundit me vlerën 5%. Në këtë mënyrë do të ketë një mirë organizim dhe një strukturim edhe të çmimeve të referencës në mënyrë që të vijojë pra edhe orientimi i ekonomisë në tregun e pasurive të paluashme. Pra ka qenë kjo një përmbledhje këtyre dy çështjeve më të nxehta të cilat janë diskutuar ditën e sotme nga zoti Edi Rama me kryetarët e bashkive, ku kanë qenë në prezencë, sikurse e kemi raportuar edhe më herët, kryetar socialist, por edhe opozitar të cilët tani më prej disa herësh i përgjigjen pozitivisht ftesës së kryeministrit Rama për të marrë pjesë në mbledhje dhe diskutime të tilla. Po, Fiona, është vërtet, gjithashtu kryeministri Edi Rama u bëri thirrje dhe bashkive që të përfshihen në punën për te procesit të legalizimit, në vizoj se është bërë progres, por nuk ka qenë i kënaqshëm, gjithashtu për të ndalur sërish edhe tek turizmi, siç edhe ka shprehur Ministria e Turizmit tashmë një fokus dhe një punë shumë e madhe po bëhet për pastërtinë e vendit. Diçka që edhe kryeministri Edi Rama, Fiona, në fakt e ka shpjeguar në këtë retorikë të tij dhe ka shprehur se po duhet vendosur shumë fokus edhe shumë punë në pastërtinë e zonave, sidomos pikave turistike, atraksioneve turistike, por jo vetëm, apo jo? Po, ka qenë një përgëzim që i është bërë disa bashkive, bashkisë Shëngjinit, bashkive të tjera të vendit, ku zoti Rama ka përgëzuar për pastërtinë e plazheve dhe ka kërkuar që të vijojë me intensitet puna me qëllim ruajtjen e pastërtisë në plazhet publike, por edhe në ato private. Duke qenë se tani më jemi në kulm të sezonit turistik dhe pra janë të shumtë turistët vendas, por edhe turistët e huaj ata që e vizitojnë jo vetëm jugun e Shqipërisë, jo vetëm plazhet në jug sipas statistikave, por edhe plazhet në veri të vendit. Pra ka qenë kjo një tjetër pikë e rëndësishme e cila është puntuar dhe është diskutuar ditën e sotme, ku është tërhequr edhe vëmendja për komunikim si me strukturat shtetërore, por edhe me strukturat private për sa i përket kësaj pike. Nga zoti Rama kundrejt këtij diskutimi dhe kundrejt respektimit të pastërtisë në plazhe me qëllim edhe vijimin e një sezoni të mbarë turistik. Fiona, të falenderoj shumë për të gjitha detajet që na dhe nga takimi i kryeministrit Edi Rama me kryetarët e bashkive. Dhe është e vërtet, Shqipëria është turistike 365 ditë të vitit nga veriu në jug, por gjithashtu edhe të dhëna statistikore tregojnë se përgjatë 6 mujorit të parë të këtij viti Shqipërinë e kanë vizituar 86% vizitorë më shumë se në vitin 2019. Të dhënat publikohen nga Komisioni Europian për Udhëtimet, që e rendit Shqipërinë të parën në Europë për numrin e lartë të turistëve. Klima e favorshme dhe çmimet e lira janë arsye që vendi ynë po lakmohet nga të huajt. Edhe këtë vit, sezoni turistik në Shqipëri ka qenë i mbarë, tregues janë faktet.
Komisioni Europian për Udhëtimet në analizën e tij mbi perspektivën e aktivitetit turistik për gjatë këtij viti në Europë raporton se kushtet e favorshme klimaterike dhe kostet e ulta të udhëtimit po bëhen faktor të zgjerimit të turizmit në vendet e pazbuluara si Shqipëria. Sipas raportit të publikuar, Shqipëria për gjatë 6 mujorit të parë të këtij viti renditet e para për numrin e vizitorëve krahasuar me shtetet e tjera të Europës, duke lënë pas vende si Serbia, Malizi apo Greqia. Nga të dhënat shihet se në vendin tonë përgjatë këtij viti ka pasur 86% më shumë vizitor krahasuar me vitin 2019. Destinacionet më të vogla si Shqipëria dhe Malizi kanë parë një rritje të pjesës së tregut me 86% dhe 31% në vitin 2024 krahasuar me vitin 2019. Ato janë shtete më të lira dhe më pak të zëna gjatë pikut të sezonit, ndryshe nga vende si Italia dhe Franca. Turistët kanë filluar të shpërndahen në për më shumë destinacione që është një lajm i mirë për vendet dhe qytetet që përballen me nivele të larta të turizmit si Venecia, Amsterdami dhe Mallorca, thuhet në raport. Komisioni Europian për Udhëtimet thotë se Shqipëria është tërheqëse për turistët e huaj, teksa kohët e fundit është shfaqur një tendencë rritëse e vizitorëve aziatik. Raporti ndër të tjera shpjegon se rritja e kostove do të sjellë Europës një vlerë prej 800.5 miliard eurosh gjatë vitit, ndërsa vendet që pritet të kenë më shumë fitime janë Spanja, Greqia, Italia dhe Franca. Po ndiqni edicionin e mesditës. Gjykata e lartë rrëzoi kërkesën e çiftit të grave Edlira Mara dhe Alba Ahmetaj, të cilat kërkuan regjistrimin e dy fëmijëve me të drejta mëmësie të barabarta. Dy gra që pa kohë më parë kurorëzuan në martesë lidhjen e tyre kishin paditur në gjykatën administrative zyrën e gjendjes civile, pasi nuk i regjistronte fëmijët me nënat paditëse, por sipas gjykatës së lartë, një vendim i tillë nuk bazohet në kodin e familjes. Gjykata e lartë ka rrëzuar kërkesën e dy grave, Edlira Mara dhe Alba Ahmetaj, të cilat kërkuan regjistrimin e dy fëmijëve me të drejta mëmësie të barabarta. Të dyja gratë që pa kohë më parë kurorëzuan në një martesë simbolike lidhjen e tyre, kishin paditur në gjykatën administrative zyrën e gjendjes civile, pasi nuk regjistronte fëmijët me dy nëna me të drejta të barabarta. Gjatë seancës gjykata sqaroi se njësia administrative nuk mund të marrë një vendim që nuk bazohet në kodin e familjes, duke hedhur në këtë mënyrë të poshtë kërkesën e tyre. Në maj të këtij viti, dy gratë tërhoqën vëmendjen e opinionit publik pasi organizuan një dasmë në terrasën e Bashkisë së Tiranës, një ceremoni e parë e këtij lloji në vendin tonë. Në ceremoninë simbolike, ato kishin marrë edhe dy pastorë nga Anglia, ndërsa u veshën të dyja me fustan nusërie. Edlira Mara dhe Alba Ahmetaj dorëzuan gjithashtu në gjendjen civile kërkesën për t'u celebruar në martesë, por nuk u miratua për shkak se në Shqipëri martesat brenda së njëjtës gjini nuk janë të lejuara. Shtyhet seanca për ish ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu, shkak u bë mungesa e një prej ekspertëve. Në seancë nuk ishte paraqitur as Fatmir Mediu, por nëpërmjet avokatëve të tij dorëzoi në seancën 113 pyetje që do i drejtoheshin ekspertëve kontabël për dëmin e shkaktuar buxhetit të shtetit për ngritjen e fabrikës së demontimit të armëve në Gërdec. Ekspertët do të kenë në dispozicion 2 javë kohë për t'u përgjigjur këtyre 113 pyetjeve. Seanca e radhës do të mbahet më 31 korrik. Dy persona të shpallur në kërkim nga autoritetet shqiptare janë arrestuar në Spanjë dhe Itali. Në Spanjë u arrestua një 29-vjeçar që në vitin 2022 së bashku me baban dhe vëllain e tij kishte përshtatur një ambient në Shkodër për tharje dhe prodhim të kanabisit. Ndërkohë që në kuadër të operacionit Gain, u arrestua në Itali Edvaldo Nanushi, 37 vjeç, i dënuar nga gjykata e Krujës për mashtrim. Vjen bashkëpunimi me homologët për të finalizuar ekstradimet e këtyre dy shtetasve në Shqipëri. Opozita ka bojkotuar sërish mbledhjen e Komisionit të Dezinformimit edhe në mbledhjen e parë të mbajtur në fund të qershorit. Opozita bojkotuan ashtu siç kishin paralajmëruar. Komisioni u miratua më 11 prill në kuvent me 73 vota të socialistëve. Ky komision ka si qëllim identifikimin e fushatave dezinformuese në media, mbështetjen financiare të mediave apo organizatave të shoqërisë civile dhe do të ushtrojë funksionet e tij për 12 muaj. Në përfundim të punës, komisioni do të përgatis një raport me analizat, gjetjet dhe propozimet për ndryshimet ligjore dhe masat administrative.
Patjetër ne ndër qytetarët që u bën dëshmitar të atentatit të dështuar ndaj Trump në Pensilvani ishte edhe një shqiptar. Batancana tregoi panikun dhe kaosin që përfshiu pjesëmarrësit në takimin elektoral kur u gjuajt ndaj ish presidentit. Sipas tij agjentët e shërbimit sekret e kishin nën monitorim autorin 20 vjeçar, por nuk ndërhyn në kohë për të shmangur ngjarjen. Vatan Cana, shqiptar prej 13 vitesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ishte një ndër personat që pa, dëgjoi dhe përjetoi atentatin e dështuar ndaj Donald Trump të shtunën e 13 kurikut në Pensilvani. I rritur në Kosovë dhe i mësuar me zhurmat e plumave, Cana tregoi se e kuptoi që në sekondat e para që ndaj ish presidentit amerikan ishte qelluar me armë. Nëse e ndëgjon videon aty, unë e bërtas i tham dhe vunde, dhe me thonë i thash, i tham njerëzve aty e shokve, e ka plagos, e ka plagos. Po momenti my fiction besoj në ato momente është kur jemi ullë gjithë në tokë edhe një 5 sekonda apo 10 sekonda nuk e din qka të ndo të ali. Pas atentatit që Trump i shpëtoi për mrekulli, shumë pikë pyetje u ngritën për rolin e agjentëve. Sipas Batancanës, autori 20 vjeçar ishte nën monitorim nga shërbimi sekret. 15 minuta shërbimi sekret që ka qenë mrapa Trumpit me snajperat ka shikue në drejtim të gjujtësit. 15 minuta dhe me thënë kanë qenë vetë që i shiku edhe nuk e di se si nuk kanë reagu ma shpejt. Do thënë që nuk e kanë dhënë urdhërin për me gjujtë. Tjerët e kanë pa duke hypë në qati, ama me thënë drejtën ka qenë këtë drafshu në nuk e di se si nuk e kanë rrujtë atë qatin. Për të pranishmit në takimin elektoral, kaosi dhe paniku nisi pas largimit të Trump nga podiumi. Një nga shërbimi sekret apo policë nuk më kujtohet, tha që ka mundësi tjetër një gjujtës i dytë. Po, u pojë për një gjujtës i dytë, për disa ko, po. Po, kër e tha aja to, gjithë publiku kemë fillu me vrapu, me ikë, barikadat. Qëfar nuk të vretë të bën më të fort, ndaj edhe Trump shihet më i fort dhe i sigurt në rrugën për të marrë sërish drejtimin e shtëpisë së bardhë. Trumpi sigurt do të ishte president, po tashti Trumpi do të bëhet president me muzikë. Shqiptarët në Amerikë mihen si mbështetës të Trump, ashtu sikur se ky fundit për krahasje shqiptarëve. Kjo marrëdhënie nuk pritet të ndryshojë as në zgjedhjet e këtij nëntori në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shqiptarët kanë bërë biznes me Trumpin qysh viteve 80-ta, 90-ta, po foli shqiptarët kanë hyrë në biznes në ndërtitari me Trumpin, kanë hyrë në pastrime, kanë hyrë në hoteleri. Shqiptarët vetëm kanë bo biznes me republikanë gjdoherë. Shumë ekstrem lidhjet forta shqiptarët e Amerikës me Trumpin direkt. Te për lidhjet forta. Në rrjetat e peshkatarve në zonën e Patokut ka rënë një breshk me përmasa të mëdha. Breshka kareta, peshon rreth 100 kg, nërsa është hedhur sërish në ujrat e detit nga peshkatarët. Si pas ekspertëve, kjo specie detare në këtë periudhë afrohet pranë bregut të detit. Kareta është një lloj breshke tipike që rritet në ujrat e detit me zdhe, nërsa ekspertët vitet e fundit kanë ngritur shqetësimin për shkak të rrezikshmërisë mbijetesës së tyre, ndërsa cilësohen si specie në zhdukje. Dhe kështu kemi ardhur në përfundim të edicionit të mesditës. Unë juftoj të ndiqni në webfaqen tonë abc.news.al, ku do gjeni këto lajme, por edhe shumë të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Juftoj të ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Pas pak do jeni me kolegen Cassandra Pali në Sport Center. Bashmirëpafshim.